Dasma shqiptare 2017 paraqet. Dëgjoni këtu, se burrat e martuar zakonisht nuk flasin hapur për këto gjëra. Ta dini që kur je i martuar, shoqja e ngushtë e gruas tënde është si një mobilje shtesë në shtëpi. Ajo është gjithmonë aty, në divan duke pirë kafe, në kuzhinë duke ngrënë gjysmën e kekut që ke bler ti, ose në makinë duke folur pa pushim, ndërkohë që ti i jep makinës dhe bën sikur dëgjon. Për mua, një burr 40 vjeç që i ka rënë bretku nga puna gjithë javën, shoqja e nuses ishte thjesht një zhurmë në sfond. Ajo është 34 vjeçe, beqare nga ato që i gjen diçka çdo burri që u del përpara. E shkathen nga goja sa s'ka ku të shkoj më, dhe gjithmonë e gatshme për të më hedhur ndonjë fjalë ironike. Por asnjëherë, dhe po ju a them me sinqeritetin më të madh, asnjëherë nuk e kisha parë me atë syrin tjetër. Për mua ishte thjesht Ema, gjembi i gruas ime, deri te dielën e kaluar. Që ta keni të qartë situatën, as nuk ishte natë e as nuk ishte ndonjë muzikë në sfond që të ngjallte ndjenja. Përkundrazi, ishte një pasdite e zhurmshme e së dielës, sapo kishim mbaruar se festuari ditëlindjen e 6 të djalit tim. Shtëpia i ngjante një fushë beteje. Imagjinoni pak, pjata kartoni të lyera me tort kudo, tollumbase të plasura në përqoshe, gota plastike me lëng frutash që ngjisnin nën këpuc dhe një zhurmë shurdhuese, të cilat vraponin për 3 orë rresht ato kalamaj që ishin aty. Unë kisha veshur një bluzë pambuku që ishte bërë me një njollë të madhe çokollate në krah, dhe ndihesha aq i lodhur sa doja vetëm të gjeja një cep e që të flija pak. Gruaja ime, e cila ishte në prag të një krize nervore nga ajo zhurmë e aditshme, vendosi të merrte fëmijët dhe t'i çonte tek shtëpia e nënës së saj për t'i qetësuar pak. Unë po i çoj fëmijët tek nëna, se s'po i mbajmë dot me këtë energji, më tha gruaja, teksa po mbathte këpucet me nxitim tek dera. Pastaj u kthyen nga Ema, e cila po mblidhte disa letra dhuratash. Ema të keqen, rri ndihmoje pak këtë demin tim që të pastroj sallonin, se po ja lash vetem, ai e shtyn me këmbë pleherin poshtë tapetit. Ik pa merak, ja ktheu Ema, duke qeshur e duke me hedhur një veshtrim të vrënët. Do i rri mbi kokë me fshes që të mos të bëj hile, i tha ajo. Dera u mbyll, e pas 3 orësh rrëmuj, ra një heshtje absolute që më ngacmoi veshin. Dëgjohej vetëm zhurma e frigoriferit dhe një komshi që po i binte matrapiku diku në pallat. Mbetëm në të dy. Ajo kishte kapur flokët besht me një lastik zyre, mbante veshur disa tuta të gjëra sportive dhe një bluzë të thjeshtë. Shtëpia vinte erë patatina të shtypura dhe sheqer të shkrirë. Mora një qese të madhe të zezë mbetyrinash dhe nisa që të mblidhja gotat plastike. Ema mori lecken dhe një shishe me ilaç pastrimi dhe filloi që të fshinte tavolinën. Si gjithmonë, heshtja mes nesh nuk zgjati shumë. Ne nuk dinim që të rrinim pa u ngacmuar. A vash mor burr se i fute gotat bashkë me pjatat e palara në qese, me tha ajo, duke me gjuajtur me një tullumbase të shfryrë nga ana tjetër e dhomës.
Shiko se çfarë po ben, me thoshte ajo. Unë fshiva djersën nga balli me kurrizin e dorës dhe i thash: po mirë moj eksperte e higjienës, me që ti i di kaq mirë, pse s'ke mbajtur ndonjë burr tendin t'ja mësosh këto gjëra, po vjen e me bën mua trajnime. Ishte një goditje e ulët, por kështu flisnim ne. Ajo nuk ofendohej fare, përkundrazi, ndaloi fshirjen me leck, mbështeti duart në bel dhe me buzëqeshi me një gjysëm inati. S'kam mbajtur burr, sepse nuk kam dërmend të përfundoj duke rritur kalamaj 40 vjeç si puna jote, ma ktheu ajo. Ti as kordonin e televizorit nuk di ta heqësh pa prishur prizën, me thoshte. Ashtu i thaçe, u përgjigja unë duke hedhur qesën e zezë, që ta tregoj unë tani fëmijën 40 vjeç. Pas televizorit të sallonit kishim montuar një sistem me drita dhe ca bokse për festen. Ishte një lëmsh i vërtet kablosh që duheshin shkeputur një nga një dhe duheshin mbledhur. U futa pas komodines e televizorit për t'i hequr. Ishte një hapësirë ngushtë, plot pluhur dhe me duhej të zgjatesha mjaft për të arritur prizën kryesore. Ema e thira nga aty pas. Ma mbaj pak këtë ekranin nga ana tjetër, sepse po lëviz mobilja e do ta thyem, pastaj s'do kemi asgjë për të parë lajmet e mbrëmjes. Ajo bëri një uf, e la leckën mbi tavolinë dhe erdhi pranë televizorit. Erdhi që ta mbante që të mos rrëzohej. Ju deshte anonte nga ana ime, e fytyra saj u gjend papritur shumë afër meje, teksa unë isha pothuajse i përkulur mbi te për të tërhequr një kablo inatçie që kishte ngecur poshtë komodinës. Hapësira ishte aq e ngushtë sa nuk mund të lëviznim shumë. Unë po tërhiqja kordonin, ajo po shtynte televizorin me krah, duke tërhequr fort. Dora ime rrëshqiti dhe unë e humba pak ekuilibrin, duke u mbështetur me supe direkt mbi te. Nuk ram, thjesht u ngecem përballë njëri tjetrit mes murit, mes mobiljes dhe televizorit. Ajo ndodhi me shpinë pas murit të ftohtë, kurse unë përballë saj, me atë dreq kablojen e dorë. Kujdes se u bëm grop, tha ajo me zë të lartë, e gatshme për të lëshuar batutën e radhës. Por kur ngriti kokën për të më parë, fjalët i mbeten në mes. Për herë të parë, në 5 vite njohjeje, debatesh e tavolinash dhe sharjeve që bënim ne të dy, unë nuk e pash më si shoqen e nusës. Pash një grua mjaft interesante. Kishte pak pluhur në majet e hundës nga pastrimi dhe flokët i ishin shpupurishur dhe syti kishin marrë një shkëlqim të çuditshëm nga drita e bardhë dhe e fortë e kuzhinës që binte mbi ne. Mos u vrave, i thash, por zëri im me një ton më i ulët se zakonisht. Ajo tundi kokën lehtë. Jo, u rrezove si thes me patate si gjithmonë. Provoj të ironizonte sërish ajo me mua, por i doli si përshpëritje. Edhe atë kishin kapur emocionet. Situata u bë absurde. Ne ishim fjale vrap t'i kthenim përgjigje njëri tjetrit. Heshtja ishte diçka që nuk ndodhte kurrë mes meje dhe Emës. Por aty, mes asaj rrëmuje, me këmbët që na ngjisnin nga lëngu i derdhur i frutave, dolin e pa diçka tjetër. Ai inati ynë i përhershëm kishte qenë një maske trash, një mur mbrojtës për një kimi që asnjëri nga ne nuk kishte dashur t'ja pranonte as vetes. Unë mbaja ende dorën tek muri, mbi supin e saj, për të ruajtur ekuilibrin, dhe nuk po tërhiqja.
Ajo nuk po lëvizte as televizorin, as nuk po më shtynte me tej. Vetëm po mbante frymen, duke pritur që njërin nga ne të thyente këtë çast budalla ose ta kthente në një shaka. Por unë isha tepër i lodhur atë pasdite për të bërë shaka. Leshova atë kablin e zi në tokë dhe ula syt drejt buzëve të saj. E pastaj sërish shikova në sytë e saj. Nuk pash asnjë rezistencë, madje e pash atë lloj sfide të heshtur, sikur ajo të më thoshte, a guxon ta bësh? Dhe guxova. Nuk e di as vetë se nga me erdhi ai impuls, por ula kokën dhe ofrova buzët e mia mbi të sajat. Nuk ishte përkëdheljet e ngadalta e as nuk ishte romans të lehtëzuar. Ishte një puthje e shpejt, e thatë. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjini subscribe.